Disa mira pelegrin, padalime komsi ose përkatësie fetare janë bërë bash në malin e Tomorit për festën e Abazaliut. E una specie di come abbiamo. Vin nga Italia dhe janë për herë të parë këtu. Këtë pelegrinazh do e krahasoja me atë që bëjmë në Pulja për Papa Pijun. Shpirti, besimi dhe lutja për mirëqenien na bashkon për te riteve fetare. Paese si dice da noi. Në 2416 metër lartësi mbi nivelin e detit, ngrejnë çadra dhe ndjekin ritualet fetare në teqen e Kulmakut. Lutën e ndezin qirin në varrin e Shenjtorit e bëjnë kurban duke kërkuar më shumë shëndet dhe mirësi për familjet e tyre. Kam ardhur këtu sepse më kanë ndihmuar. Jam dëshmitare e kësaj gjëje që na kanë ndihmuar, mua më ka bërë udhën e mbar. Vim gjithmonë, pothuajse çdo vit. Na pëlqen shumë, është një vend i begat dhe i urojmë gjithë besimtarve shëndet, mbarësi dhe sa më shumë fat patshin. Kryegjyshi botëror i Bektashive, Haxhi Dede Edmond Brahimaj, dërgoi një mesazh shpresë e paqeje për gjithë njerëzimin. Bëri thirrje për reflektim në këtë kohë të trazuare që po kalon e gjithë bota. Po përjetojnë vështirësi komplekse, ku në botë ka trazira dhe lufta me viktima, shoqëruar me tragedi njerëzore si në Afganistan, duhet na bëjë të gjithëve më të paqtë, më reflektuos, më të ndërgjeshëm e më optimist. E këtë ta reflektojnë sa më mirë tek vetja, familja, biologjike dhe atë shpirtërore, kudo që jemi. Numri i pelegrinëve ishte aq i lartë sa as rruga e asfaltuar rishtas nuk e përballoi. Radha e makinave shkoi në disa kilometra, siç tregojnë këto pamje ekskluzive të marra nga bordi i helikopterëve të kompanisë Viva. Policia e shtetit ka hartuar një plan të posaçëm masash për garantimin e sigurisë gjatë 5 ditëve të pelegrinazhit në malin e Tomorrit. Mbarë ju ndihmoft të gjithëve.